Tedhet nxënës në Bardhosh përfunduan me sukses kursin veror të mësim besimit. Për gjatë kësaj kohë, këta nxënës kanë mësuar mësimet bazë të fejës islame. Vetë nxënësit thonë se në këtë kurs mësuan shumë gjëra të reja që nuk i kishin ditur më parë. Këtë kurs për mua kom, ma i pori në erë që janë kom, këtë kurs i në knoqë pak, kina lujt, kina shku në dy ekskurzu në mrena dy jove, kina mësu ka pak, edhe o konë shumë tje një mirë. Faleminderit për hoxhën edhe mësuesin. Faleminderit shumë mësuesin, hoxhën, po ashtu edhe mësuesin. Sot është një ditë më e mira prej të dy javëve, kështu që faleminderit shumë. Imami kësaj xhamie Besnik Llumnica këtë kurs e quajti të veçantë për shkak të edukimit fetar që fitohet. S'ka dyshim se edukimi i fëmijëve është prej punëve më të përshimur edhe të kërkuar një kësisht në fejnë tonë të bekuar. Ma dje profeti Alehi Salatu Veselam ka të regu se dhërata me e shumuar që me prind mund t'ja lënë fëmijë të ti është e kërisht edukata. Ashtu që prindërit, por edhe asocione tjere, si kurse është edhe gjamia, por edhe shkollat të cësit, duhet të bëjnë me tepër, duhet të bëjnë që mos nuk duhet të kursejnë asë nga vetja atyre, nga pasurija atyre, nga koha atyre, për edukimin e fëmijeve të tyre. Zëvendës krye imami Prishtinës Idris Gjegolli thot se këto aktivitete me fëmijë janë të veçantë, për shkak të rëndësisë tyre. Allah i Gjeleshanu në Kur'an për në thëtë se pasunia edhe fëmiju janë stëli, janë bukuria kësoj të njerë. Pasuria ruhet kur na i jakë më të kupo nevoj edhe shumë të shurë. Ndërsa fëmiju që është pasuria është stëli, ruhet kur e arsimon, edukon, frimen, edukaten, istom, ashtu që nga kamë sënë Zotë i Gjeleshanu. Sa ma i edukum njëtën fetare, sa ma i edukum dhe jarë si mund, aja është asë ma largë prej dukurive dhe punve të kësia që Zotë i Gjeleshanu i ka ndaluar. Aktivitetet e mësim besimit po vazhdojnë për të gjitha xhamitë e Kosovës, ndërsa xhamia e Bardhoshit njëtë me aktivitetet e tila të mësim besimit. Veshtirësht në këtë xhami, po mbahet edhe kursi për mësimin e gjuhës angleze.